Emigrantët e paligjshëm vazhdojnë të shikojnë Shqipërinë si një rrugë kalimi drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Vetëm këtë të mërkurë në Kapshtisë raportohen se janë ndaluar 16 emigrantë. Policia bën të ditur se 13 prej tyre janë ndaluar në fshatin Braçaj dhe 3 në Vishoticë. Shtetasit e kapur janë sirian dhe iraken. Pas ndalimit të ndaluarit janë marrë në pyetje mbi rrugën që kanë ndjekur arsyen e kalimit të paligjshëm, por edhe për të zbuluar se cilët kanë qenë personat që do t'i ndihmonin për të kaluar përmes territorit shqiptar. Pas marrjes së deklarimeve, emigrantët u dërguan drejt qendrës së azil kërkuesve në Tiranë. Prej muajsh policia ka raportuar ndalime të emigrantëve të paligjshëm, ndërsa nga deklarimet e dhëna më parë është thënë se shuma që paguhej shkonte deri në 800 euro. Vetëm në javën e fundit janë evidentuar rreth 50 klandestinë, të cilët kanë hyrë prej kufirit me Greqinë. Edhe pse pas shoqërimit ata dërgohen në qendrën e azil kërkimit, shumë pak prej tyre nisin procedurat apo qëndrojnë për një kohë të gjatë në vendin tonë. Një pjesë e tyre janë kthyer në vendin e tyre, ndërsa të tjerë kanë gjetur hapësirat për të vijuar rrugtimin drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Për të parandaluar situatën, policia e shtetit ka rritur masat e kontrollit në kufi. Për këtë qëllim, edhe Frontex ka dhënë kontributin për të bërë të mundur frenimin sadopak të fenomenit të kalimit të paligjshëm përmes territorit shqiptar.